Kanë rinisur me intensitet punimet për ndërtimin e 2 loteve të rrugës Kukës-Shishtavec, që nisin nga ora e Belajve deri në Shishtavec dhe pritet që të ndikojnë duke shkurtuar gjatësinë e rrugës dhe cilësinë e udhëtimit. Aksi është financuar nga KFV dhe IPA 2009 nëpërmjet Fondit Shqiptar të Zhvillimit. Sipas prefektit Safet Gjicsi, qarku i Kukësit është kthyer në një kantier ndërtimi, duke qenë se shumë segmente rrugore janë nën cilësinë e duhur. Sot pam rrugën e Shishtavecit, lotin e 2 dhe lotin e 3. Besoj që edhe javën tjetër të shkojmë të shikojmë edhe rrugën e Kukës Has, po ashtu ka filluar edhe rruga Valbonës, po punohet me ritme shumë të shpejta dhe besoj që një kohë shumë të shkurtër do të vinë dhe të inaugurojmë përfundimin e rrugës. Banorët e zonës dhe kreu i komunës Shishtavec thonë se kjo rrugë do të ndikojë shumë pozitivisht në zhvillimin e zonës, kryesisht sektorin e turizmit. Strategjia e komunës sonë është zhvillimi i turizmit dhe agroturizmit. Kjo ka qenë një rrugë, një kërkesë e kahershme e banorëve të komunës. Është një zgjidhje shumë e qëndrueshme dhe shumë e mirë, për arsye sepse jo vetëm shkurton kohën e lëvizjes nga Shishtaveci për në Kukës, por mundson lëvizjen e lirë mjeteve të njerëzve sepse për të drejtën kostoja ka qenë shumë e shtrenjtë. Ndërtimi i rrugës për banorët e Novosojit dhe të gjithë zonës është lirimi i ditë për këtë zonë. Rruga Kukës-Shishtavec është 38 kilometra e gjatë dhe janë rreth 12.000 banorë që lidhen me qytetin përmes kësaj rruge. Ajo nisi së ndërtuari në vitin 2007 dhe duhet të përfundonte në 2009, por për shkak të mungesës së fondeve u la në mes.